Jam sot këtu së bashku me kolegët e drejtuesit, me drejtuesin e zëzdrejtuesin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Elbasan, për të komunikuar me ju dhe nëpërmjet jush me publikun për veprimet e kryera së fundmi nga strukturat policore të drejtorisë vendore të policisë në bashkëpunim të ngushtë me prokurorin e rrethit gjyqësor Elbasan me qëllim parandalimin e ngjarjeve të mundshme me pasoja të rënda kriminale dhe krimin e një ambienti sa më të sigurt për qytetarët. Si që një ndjerni dhe nga njoftimet për shtyp, strukturat e drejtorisë vendore të policisë Elbasan, në bashkëpunim të ngushtë me prokurorin, si dhe me mbështetjen e drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit, janë përfshirë me veprimet thelluara hetimore dhe operacionale për të bërë të mundur parandalimin e ngjarjeve kriminale, dokumentimin e aktivitetit kriminal të grupeve kriminale dhe antarëve tyre, si dhe zbardhjen e ngjarjeve të ndodhura më pare kapjen dhe vënien para drejtësisë të autorëve tyre. Në këtë kuadër, mbështetur dhe me inteligjencë informative të siguruar në kohë reale nga ana e strukturave të hetimit të krimit të drejtorisë vendore të policisë Elbasan, duke koordinuar veprimet dhe hetimet me prokurorin e rrethit gjyqësor me qëllim parandalimin e ngjarjeve të mundshme kriminale me pasoja të rënda për jetën, më datë 20.10.2022 është finalizuar operacioni policor i koduar Prevention. Marrjen kohë informacionit, koordinimi me prokurorin dhe gjykatën, falë veprimeve operacionale, hetimore e procedurale të autorizuara nga gjykata e rrethit gjyqësor, nga gjykata e shkallës parë Elbasan, u bë mundur gjetja e sekuestrimi në një banesë lagjen Kura Bardhi në qytetin e Elbasanit të një arsenali armës zjarri, disa prej tyre të pajisura me silenciator gati për veprim. Konkretisht, në banesën e shtetasit Luis Gaxhi u gjetën 4 armëzjarri Kalashnikov, 2 prej të cilave të modifikuara me silenciator. Gjithashtu, u gjetën dhe sekuestruar me cilësinë e provës materiale, 3 pistoleta të montuara me silenciator, 2 mina me telekomand të gatshme për të aktivizuar për shpërtim me komandim në distancë në përmjet aparateve telefonik, kapsola detonator, një sasi lëndë plase, eksploziv i dyshuar i llojit C4. 4 telefona celular dhe një sasi e konsiderueshme municioni principues. Nga hetimet paraprake, referuar dyshimeve të bazuara në prova, u arrestuan flagrant shtetasit Luis Gaxhi, 37 vjeç, lindur e banues në Elbasan, i dënuar për vepra penale në fushën e narkotikëve në Belgjikë. Ky shtetas u arrestua për veprën penale sigurimi kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasje, mbajtje dhe prodhimi arme luftarake në sasi të mëdha, si dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe i municionit. Gjithashtu u arrestuan flagrant shtetasi Riges Pahiu, 37 vjeç, lindur e banues në Elbasan, i cili dyshohet si lidhje bashkëpunuese në aktivitetin kriminal të shtetasit të arrestuar më lart dhe i dyshuar për veprë penale veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës, si dhe përkrahje autorit të krimit. Në momentin e gjetjes dhe sekuestrimit të provave materiale, si dhe kryerje së veprimeve të tjera hetimore procedurale, skuadra xhenjere të njësisë antieksploziv të repartit special Renea kanë bërë të mundur çaktivizimin e minave telekomanduara të cilat paraqisnin rrezikshmëri për banorët dhe për policinë e shtetit. Referuar hetimeve proaktive në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Elbasan, ekzistojnë indicie të bazuara në prova se armët dhe minat e telekomanduara do të përdoreshin për ekzekutimin e individëve për llogari të grupeve kriminale të evidentuara nga ana jonë. Për arsye të dobisë së mbarvajtjes së hetimeve, dokumentimit të plotë veprimtarisë kriminale, më lejoni të jemi të rezervuar në dhënien e të dhënave të tjera për këtë hetim. Teksoj se policia e shtetit, strukturat policore të drejtorisë vendore të policisë Elbasan, në bashkëpunim me prokurorin, disa ditë më parë kanë finalizuar gjithashtu, si që në djeni, operacionin e koduar Dëshiran, ku janë sekuestruar gjithashtu një arsenal armësh të cilat kanë qenë të destinuara për të kryer vepra penale. Përfitojnë nga rasti të siguroj qytetarët e Elbasanit, se strukturat e policisë janë tërësisht angazhuara dhe të përkushtuara për të pandaluar, evidentuar e goditur krimin e palishmërin dhe në këtë kuadër, ftoj qytetarët të bashkëpunojnë akoma më tepër me policinë, pasi vetëm së bashku mund të krijojmë një ambient sa më të sigurt për qytetarët dhe aq të pasigurt për kriminalitetin. Faleminderit.
si që u thash në dobi të sqarimit të plotë rrethanave, identifikimit të gjithë antarëve pjesë e aktivitetit kriminal të këtij hetimi të nisur në bashkëpunim me prokurorin, do desha të isha i rezervuar për dhënë të dhëna të tjera të cilat mund të dëmtojnë hetimin. Faleminderit. Atëherë përshëndetje të nderuar përfaqësues të mediave. Prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë Elbasan, në sajt të bashkëpunimit dhe referimit të veprës penale nga drejtoria e policisë vendore Elbasan, ka regjistruar procedimin penal numër 484 viti 2022 për veprat penale sigurimi mjeteve dhe kushteve për vrasje dhe prodhimi dhe mbajtja pa leje e armëve dhe municionit. Më njëherë, sapo është referuar vepra penale, është lënë zhvillim angazhim tjetër dhe nga ana e prokurorisë është ngritur brukja timor dhe jepin drejtuar në gjykatës shkallës së parë Elbasan për kryerjen e kontrollit të banesave. Kjo kërkesë e jona nga ana e gjykatës është vlerësuar si e lishme dhe e bazuar. Dhe më njëherë hapa sapi dhe në bashkëpunim me drejtorin vendore të policisë Elbasan janë kryer kontrollet siç ka rezultuar dhe siç u referua nga ana e drejtorit për armatimin e sekuestruar, i cili për shkak të kategorisë së tij dhe cilësive të veçanta të tyre, paraqesin rrezikshmëri të theksuar shoqërore dhe të autorëve të kryerjes së veprës penale, të cilët janë arrestuar për veprat penale që u përmendëm dhe kërkesa jonë do t'i drejtohet gjykatës shkallës së parë Elbasan për vlerësimin e lishëm të arrestimit dhe caktimin e masës së sigurimit. Faleminderit. Faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.